Më në fund në portin e Vlorës ka nisur puna për zgjerimin dhe restaurimin e kalatave. Në përfundim të punimeve, ky port pritet të rrisë kapacitetet përpunuese të tragetave dhe anijeve të mallrave. Drejtori i këtij institucioni, Edmond Leka, premton se punimet do të përfundojnë brenda 18 muajve, ndërsa ndalet konkretisht tek detajet e këtij investimi. Edhe afati punimeve është 18 muaj, por besoj me këtorit me punimesh, do të mbaroj shumë kohë përpara. Nga kontaktet që ne kemi pasur me drejtusin dhe me administratorin e kompanisë, premtimet janë që brenda qershorit të vitit që vjen, ata të dorëzojnë këtë investim, dhe me këtë investim, porti Vlorës merë tjetër natyr, të tjera për masa për punimi tragetesh, dhe natyrisht që dhe qyteti do t'japi një frymarrje më të mirë, si përsa i përket fluksit të turistëve, ashtu dhe për punimit të tragedeve. Porti i Vlorës në këtë periudhë të vitit po përballet me fluks pasagjerësh që zgjedhin këtë pikë kufitare për t'u rikthyer në atë.